Aliexpress Haul, pra çfarë kam bler tek Aliexpress është kjo qesja plot me pako, të cilat në fakt I ka bler motra ime, kështu që as unë nuk ja kam idenë se çfarë janë, do t'i shohim bashkë për herë të parë. Okej. Le të fillojmë. Gjithashtu, mirëseri në kanalin tim, unë jam Eda, mund të shihni një background që se kam patur ndonjëherë, kjo sepse po organizoj rrobat, po duam të hapim me motrën një faqe, ndoshta kur të shesim rrobat që janë të papërdorura fare, disa me etiket, edhe po organizojmë. Kështu që thash pse jo, të bëj një video, meqense se kam munguar një 2 javë në YouTube. Okej, po, e para, këto I ka hapur Hermes, se normalisht nuk mund t'i hapja unë e para, ishin përfit e Hermes. Erme ka ditëlinjën në korrik dhe ka bler disa gjëra. Gjeni se çfarë shenje është. Kjo thot happy birthday. Kam frikë se do acarohet nëse unë e vë, por që nga shumë e bukur pa heq me vrap. Okej, ky është një rreth. Që di nëse nuk mund të shoh në fakt çmimin e vërtet, sepse këtu nuk e thot asnjëherë çmimin e vërtet, kështu që mund t'ua jap këtë. Por nëse doni linket, më shkruani në Instagram. Ose shkruani me lindër. Kishte para, okej. Next, e ka hapur këtë? Oh, sa e bukur! Që nga një cover telefoni me zukon e avatarit. Është e të I dukshme, që nga kështu, rrobave. Edhe unë nuk e vendos dot, sepse unë kam një... nuk kam 13, edhe kjo është nuk është max, si thuhet. Nuk jam shumë familjare me iPhone-in, por që shumë e bukur ky coveri. Unë kam porositur disa covera dhe për vete, dhe ky është coveri që kam për momentin, që pa da porositur që në dimër. Edhe ja vlen të blesh covera në AliExpress, sepse nuk mund të them që janë super të lira, se ato që janë cilësore kushtojnë pak, por që ja vlen sepse ke shumë mundësi zgjedhjeje. Okej, kjo ishte këtë e pas, në fakt, çanta që Ermelinda e ka. E ka një çantë të tillë dhe bleu një bluk për dhurat, edhe është e tillë. Do thoni ju çfarë çantë është kjo? Është një çantë e cila është shumë për sportistë apo persona që janë gjithkohës në udhtim. Ka këto që e lidh edhe bëhet e tillë që mund ta mbani në shtëpinë, nga para, anash, është shumë praktike, ka këtë xhepin e madh, e të gjitha këto të tjerat janë për t'u kapur. Shumë nice. Erme merret me patina, kështu që kjo lloj çante është perfekte për të. Nuk e di sa ka kushtuar. Nuk e themi sepse nuk është fiks. Kja fus në qese që mos të përtas përse. Një tjetër, ja shikojnë ju për të parë. Okej, kjo nuk qenë ka shumë cilësi e mirë. Është gjithashtu dhe kjo me avatarin. Është apa, mos ka bëfë sa quhet, po apa qenë ka ky gjyshi I Fire Nation, gjyshi Zukos. E duke që Zuko, Tof, si jam bëjmë me këtu tjere ang, edhe... Po më qenë e emri kësaj dhe po s'po... Edhe më vjen edhe s'më vjen, kjo që është waterbender, këtyre të dyve s'ua mbakam mend emrin. Është të I dukshme, është e gjitha printuar, por cilësia nuk qenë ka kush e di dhe në pamje... Not my favorite, këtë nuk do ua rekomendoja, ishte më mirë ajo e me Zukon. Okej, new. Okej, që është? Le të shohim. Oh, this is so pretty! Ka thënë që donte një çakmak. Këti nëse u afroj shumë do shta ikën nga fokusi, por shikoni pak sa e bukur që ka. Edhe mjaft I rënd, sikur s'paska do të mbushur. Ndoshta nuk lejohet po tjetë. Që nga shumë fancy, paska dhe a little pouch. Okej, super kjo. Kjo tjetër gjë nuk e di se qa ishte. Next, një tjetër cover, paska në lekët me cover a erme. Ka marrë qidi qato. Okej, do doja të kështë qenë e barbë coveri, po dhe Ermelina do ka thënë hajtë më. As nuk e paska hapur nga kjo fare. Kur e kanë printuar, është printuar copa dhe këtu.
𝑗𝘬𝘰𝘐. Okej. Kjo është 𝘐𝑑𝑒𝑢𝑐𝑡, domethënë C18, Androidi 18, për ju që keni parë Dragon Ballin në Shqip. Printimi mendoj që nuk është super cilësor, po besoj se do të rezistoj. Supozojmë se kam telefonin kështu. It's cute. I like it. Tumblr era. Next, uroj mos ke bler vetëm cover. Po më duket vetja si ato videot në TikTok, nëse ju kanë dalin që blejnë lost mail, pra blejnë pako Aliexpressit të humbura. Ose Amazoni, po duket si Aliexpressit. Okej, pas kemi një rrobë. Okej. Oh, nice! Që nga si tip karatjere me një krame, sa po shoh, right? Era. Edhe duket kështu, po kthehe në mod këto, nuk e se ka krah, por që është e anuar. Kisha dhe unë tek South Outdoor Festival, kisha një të ngjashme, por në ngjyrë blu, me mëngë të gjata. Okej, kjo duket nice, materiali që ka mirë, jam kurioze sa ka kushtuar, po thuj se s'kam bler asnjëherë rroba në AliExpress më duket. Kjo sepse nuk kam besën. Këtu thot që ka kushtuar $9, $8.96. $9 për atë. Nuk jetë e vlefshme. Okej, pas mi prap rroba. Karatjere tjetër, mos është e ngjashme me këtë të zezën. Shofra se kanë tjetin çmim, jo, që nga komplet nga tjetër. Yoga vest, kjo sot është €2. Po, e thot me euro. Okej. Materiali që nga shumë i butë, që nga shumë nice. Nëse këto janë zakonisht të bardha, të kam shumë frikë të blej të bardha, sepse janë të dedukshme. Kjo thot që është 10% poliester dhe 80% nylon dhe 10% spandex nese. Edhe duket shumë e bukur, perfekte për të outfitet e verës, që nga shumë nice. Edhe nëse ka për vërtet €2, ja super vlen. Materiali që nga shumë cilësor, por që i të i dukshëm. Ka pak këtu, si thuet, lastik. Sigurisht që është një crop top, se nuk ekzistojnë rroba të tjera në internet. Okej, kemi akoma disa për kapur, pas kemi këtu një gjë të zezë. Po që dhe një gjë të bardhë, që ose që Melina ka bërë blere vetëm zeza dhe bardha. Okej, që nga fustan. Komplet, shikoni pak, arrinit më shini ju mua, se unë këtu. Që nga e te du këtu. E te i dukshme, ka thjesht pak këtu një tip cope ekstra. Edhe me sa duket është fustan me një gjatësi relativisht të gjatë, do me thënë nuk është, besoj është poshtë gjunjve, I think, nuk jam e sigurt. Pas ka këto ripat, edhe me sa duket e lidh nga pas kështu criss cross si që ke qef. Kështu që duket kështu besoj. Okej, duket nice, mendoj që dhe jetë pak transparente, po ndoshta do doj patjetër një tip body nga poshtë, nëse është jo, body nuk vesh dot sepse është e hapur, I don't know. Këtë nuk e di, kishte të shpinë kjo, jo, nuk e di. Tu pas ka qenë diçka, po ka dalër. Emelina ka bler, të është kot që t'u hap, 2 tullumbace, thoni të emri, 2 tullumbace silver, që i ka marrë silver, e zakonisht ka qenë çdo gjë gold. Menuaj 24 sepse bën 24 vjeçe. E mendua se çfarë shenjë është Emelina? Emelina është një luan. Kështu që sigurisht ka menduar për veten e saj. Në ditëlindjen e saj, oh, what do you have these? Oh, ka bler një sponge, më duket? 𝘍𝘥𝘫𝘢. E ka hapur, po pas ka hapur. Se pastaj nuk do hapja dot se do mbërtitet, se e ka hapur. Pas ka marrë velvet. Okej, interesante. Unë këtu përdora sot këtë velvetin tim. Kjo është nga firma Juno, që është firma e parë që i bëri super të famshme këto. Ta rënqetin mishin. Me këtë sikur jam sër, po kjo që është e thatë ta rënqet mishin. Dhe duket kështu është nga kjo firma 𝘍𝘥𝘫𝘢, që bën shumë dupes make-upi dhe fuçash. Nuk e di ç'ne që pas ka marrë velvet, sepse ne kemi velvet, madje kam dhe një këtu të konsumuar. Dhe nuk mendoja që Emelina e ka qef, por bo. Ka marrë këtë. Ishte këtu te kjo. Beauty Egg. Tu thot që ka kushtuar €1. Vezë bukurie. Okej. Të fundit miq. Një tjetër kanatierja.
që ka si tip bluze krejt e hapur. Këto janë zakonisht që vishen me kanatiere. Me që e kam veshur një kanatiere, jam fix për ta provuar. What? What is this? Jam e sigur që në foto dukej më bukur. Okej, pa e mbaj. Next! është e fundit. Okej, që ka dhe kjo një robë. E zezë. Që në këto fund pantalona? Se është e preferuara jonë si gjë. Po, është fund pantalona që nga shumë të bukura. Shoftë të pasyra. Pas ka këtë të qarën këtu. Shkoj se thellë është të qara. Dhe duket fantastik. Edhe nga pas duken... Super. Edhe nga pas duket si fund. Dhe në të vërtet janë pantalona. Nuk ka gjë më të rehatshme se sa fund pantalonat. Mund t'i veshësh të shkurtra sa të duash, do të thënë të shkurtra si fund. Dhe në të vërtet i rehat, janë pantalona dhe duken bukur dhe aq më mirë që duket edhe nga pas si fund, sepse bën më të lehtë që ndonjëherë kur është para fund dhe pas pantalona duket çiksi Por fantastike, hapet e zinxhiri, materiali që ka elastik, nuk e dim fakt të cila ka këto qeset ishit e kjo. Këtu thot që ka kushtuar $8. Ja, super vlen për $8 njerëz. Mendoj që do ta marr dhe unë në një masë më të madhe, materiali që ka i trash, i plot. Fantastik. Okej, kjo është për të marrë dhe nga unë. Kjo gjëja jo. Uroj t'ju ketë pëlqyer, këtë ishin blerë që kishte bërë me Linda, e preferuara ime do thoya që ishte e çakmaku, më pëlqeu shumë dhe këto pantallonat, këto fund pantallonat, love it. Edhe kjo kurora ishte shumë nice. Okej, këto ishin lekët që ka harxuar Ermelinda, uroj t'ju ketë pëlqyer si video, mos harroni të më bëni follow në Instagram tek lunarclips, më gjeni edhe në TikTok @lunarclips, siç kam dhe emrin në YouTube. Dhe mos harroni bëni follow nëse dëshironi tek 𝘍𝘰𝘭𝘵𝘢𝘮 në description box dhe do shihemi bashk në videon tjetër. Ju po fart. Paçi. Kisja me Ermen edhe më thot të pëlqeu thot kasa jote un. Kasa ime, cila? Edhe u kujtova që kur e mora këtë kasën në dorë dhe C18 është personazhi i preferuar të Dragon Ballit. Nuk e di pse mendja ime ishte fare thashë, pas kam marrë 80-ën dhe mu duke madhe si kas dhe nuk u kujtova që është kasa që Ermelinda ka marrë për mua. So lame! Vetëm se kjo e bardha duka kështu, but looks nice. I'm so lame! Okej, të faktin të duket e gjitha e zezë, për faktin që e kam telefonin e bardhë, do ka pa kontrast, but it's okay. Yeah.